Reshjet e dendura të shiut kanë vazhduar dhe gjatë ditës së sotme në Durrës dhe bashkë me to edhe problematika që i shoqëron. Uji ka vërshuar në rrugë, ndërsa në lagjet periferike nuk ka kursyer as banesat. Për partitë politike opozitare në qytetin bregdetar, problematika më e ndjeshme është vënë re në projektet e realizuara gjatë viteve të fundit nga qeveria që sipas tyre kanë rezultuar të dështuar. Rekonstruksioni i shoqitorisë Taulantia, si për Partinë Demokratike ashtu edhe për Lëvizjen Socialiste për Integrim, është një shpërdorim i pastër i taksave të qytetarëve. Milionat e shpërdoruara të betonit dhe të vjedhura nga rilindja e kanë shkatruar Durrësin ton. U desh pak shi dhe rrugët u mbuluan nga ujë, ndërsa lungomare, shumë milionshë prej betoni, u zgjua me pellgje ujë dhe grumbuj të shumtë lashtërikësh. Shkruhet në postimin e Lëvizjes Socialiste për Integrim Durrës. Po kështu, edhe anëtarë të Partisë Demokratike dhe të Forumit Rinor Durrës e kanë cilësuar si të dështuar këtë projekt. Investimi për rekonstruksionin e rrugës Taulantia nga Hoteli Arbi deri te Aragosta, 720 metër nga Bashkia Durrës, 14.486.748 lekë. Investimi i Fondit Shqiptar i Zhvillimit për rehabilitimin e shoqëtorisë Taulantia rreth 36.3 milion lekë të rinj, ose 2.8 milion euro. Rëndësi ka që në 3D duket mrekulli, se dursakët janë mësuar të ecin në ujë. Durrësi noton në ujë. Investimi i viteve të fundit janë vetëm disa nga postimet e demokratëve dursak në lidhje me rikonstruksionin e shoqëtorisë Taulantia, që sipas opozitarëve të qytetit bregdetar ka rezultuar një dështim.